Përshëndetje nxënës, do vazhdojmë përsëri me frymarrjen. Është shumë e rëndësishme të bëjmë bilancin energjetik, ku na janë formuar këto 36 mole të ATP-s. Më përpara pak, duhet bëj një konvertim të formave të ndërmjetme, sa mole ATP formohen përkatësisht për secilën. Atë, FAD e reduktuar konvertohet në 2 mole ATP. Në AD-ja e reduktuar në 3 mole ATP. Dhe në AD H-ja, në AD-ja përsëri e reduktuar, por e citosolit konvertohet në 2 mole ATP. Edhe një herë do kemi kujdes. Në AD-ja që është në mitokondri, që është pranishëm oksigeni, konvertohet me 3 mole ATP dhe në AD-ja e reduktuar dhe kjo, por që formohet në citosol pa praninë oksigenit, konvertohet me 2 ATP. Atëherë, të bëjmë një bilanc, dhe ja ku të shkëllusha bilanc energjetik. Kemi ATP në AD-H dhe FAD-H2-shin. Dalim të glikoliza. Në glikoliz, thamë bilanci ishte 2 ATP, dhe ATP t'i kam vendosur veçmës, dhe 2 në ADH, dhe ja ku i kemi 2 herë 2, që thamë ishte me 2 mole ATP, kemi 6 mole. Tek reakcionet lidhëse, kemi 1 në ADH për 1 piruvat, për 2 piruvat janë 2, atëherë 2 herë 3 në ADH. Kemi ciklin e krepsit. Te cikli i krepsit kemi 1, 2, 3 herë 2 për 2 ciklet, janë 6 mole. Dhe këto 6 mole herë 3, gjithashtu që bëjmë 18, kemi edhe 2 për se cilin pyrofat, FADH2 dhe është 2 herë 2 dhe janë 4 mole ATP. Qofse do t'i mledhim gjithsej, kemi 2 ATP në glikoliz, 2 ATP në ciklin e krepsit dhe pjesa tjetër e gjitha është në sistemin e transportit të elektroneve dhe janë plot 32 mole ATP. Edhe njëherë të thosha, gjatë provimit, thamë që në udhëzimet që u dham, besoj keni lexuar dhe ju, testi do të jetë me alternativa dhe korrigjimi elektronik. Atëherë, supozohet, për e sigur që do të bien pyetje të tilla që janë delikate. Ku formohet sasia më e madhe atë pas në glikoliz apo në sistemin e transportit elektroneve. Kështu që nësa po e pam dhe analizuam që është tek sistemi i transportit të elektroneve. Do t'ju sqaroj edhe disa terma që edhe këto kanë shumë rëndësi tek pyetjet alternative. Jemi tek reakcionet energjetike, tek energjia për jetën. Atëherë, substrat fosforilim, sepse formimi ATP-s quhet fosforilim dhe me që prodhohet ose formohet në citoplazm ose në substrat quhet substrat fosforilim. Fosforilim kemiozmotik. Fosforilim kemiozmotik, ja ku e kam shënuar dhe këtu, procesi i sistemi transportit elektroneve është oksidativ fosforilim, sepse ka marrë pjesë oksigeni, por dhe procesi është kemioozmotik. Dhe këtë proces e kemi jo vetëm në mitokondri, por edhe në kloroplaste. Pra, atje ku kemi gradient të protoneve, kemi energji, në këtë rast formohet ATP-ja, pra atje ku kemi formim të ATP-s në përmjet gradientit të protoneve, procesi është kemioezmotik dhe kjo ndodh edhe në kloroplaste, edhe në mitokondri. Tjetër, kemi reakcionet ciklike për formimin e ATP-s.
Përse jemi tek të njëjtat thënie, quhet fosforilim ciklik atëhere i ATP-s, ose formimi i ATP-s, atëhere kur kemi gradient të protoneve. Pra, kur në është formuar ATP-ja, kur është fosforiluar në sistemin e transportit të elektron. Kemi dhe reakcionet jo ciklike. Reakcionet jo ciklike i kemi te faza e parë dritore e fotosintezës, atëherë kur kemi në ADPH edhe ATP. E rëndësishme shumë është edhe krahasimi i frymarrjes me fotosintezës. Futet tek elementet e rëndësishëm në bagazhin e nxënësit. Reakcioni i fotosintezës është dioksid karboni plus ujë plus energjinë diellore për të na dhënë glukozë dhe oksigjenin e lirë në atmosferë. Atëherë, cilat janë krahasimet? Janë disa. E para, fotosinteza ndodh tek bimët, ndërkohë që frymarrja ndodh tek bimët dhe tek kafshët. Miqë, fotosinteza ndodh tek bimët, ndodh në një organel që quhet kloroplaste, ndërkohë frymarrja qelizore ndodh në mitokondri. Fotosinteza është reakcioni sintezës së lëndëve me pak energji për të na dhënë glukozën në të cilën është futur energjia diellore. Ndërkohë që frymëmarrja është përbërja e glukozës deri në elementet më të thjeshtë dhe në energji në formën e ATP-s. Gjatë fotosintezës thithet dioksid karboni dhe gjatë frymëmarrjes thithet oksigjen. E kundërta, gjatë fotosintezës çlirohet oksigjen dhe gjatë frymëmarrjes çlirohet dioksid karboni. Gjatë fotosintezës energjia diellore grupohet tek glukoza, gjatë frymëmarrjes energjia e glukozës kthehet në formën e ATP-s. Mirë, faleminderit për momentin.